madje jo vetëm rinisë, po mendoj edhe prindërve dhe shoqërisë në përgjithësi, për faktin se ne jemi një shoqëri me vlera, do thotë kështu ne përkufizoj dhe zatën krejt ajo historia jonë e kaluar determinon këtë realitet, se ne jemi shoqëri sociale, jemi shoqëri që kemi ndërtu vlera shekuj me radhë, dhe unë promovoj këtë me dashamirësi dhe me mburje që në kuadër të këtyre vlerave që i ka pas shoqëria jonë, edhe sociale, edhe të kanë vështrime të tjera, kanë ndërhy, na kanë ndihmu në tejkalimin e krizave tona, edhe politike edhe ekonomike, do thotë shtetet përreth, po flas evropiane edhe më gjerë. Prandaj them që ne këto vlera që i kanë mbjell pararësit tonë duhet i ruajmë. Parimisht, feja islami ka dhënë një rëndësi shumë të madhe martesës, prandaj dhe konsiderohet fondacioni ose institucioni më i rëndësishëm në jetën sociale, e që unë me thjesht kur e shpjegoj këtë çështje them që kjo është e vetmja fabrikë madje që e prodhon njeriu. S'ka tjetër, është martesa burr-gru. Prandaj Kurani me tekste veçantë, po edhe mesazhet profetike i ka dhënë një konotacion shumë të rëndësishëm martesës, thrasin në martesë, prandaj dhe dietarët islam, juristit musliman, kur e kanë trajtuar martesën, e kanë trajtuar nga këndvështrimi i obligueshmërisë, do thotë për njerëzit, varësisht edhe për gjendjes sociale, por parimisht mbetet martesa ligj, rregull islam, ligj i Zotit, me qëllim që të plotësohen vlerat e jetës së kësaj bote, nga se përmes martesës ne në radhë parë rregullojmë aspektin shpirtëror, por afrohemi te Zoti i Madhërisht, sepse është ligj i Zotit. Pastaj plotësojmë aspektin e besimit, siç na ka njoftuar pejgamberi alayhis salam se martesa plotëson imanin ose besimin. Pastaj përmes martesës plotësojmë edhe nevojat fiziologjike dhe biologjike, përmes martesës qetësohet edhe aspekti mental edhe psikosocial, përmes martesës formohet, krijohet familja, zgjerohet familja, rrethi, shoqëria kështu me radhë, pra të mira të shumta. Mirë po, ky institucion ose fondacion, sikurse edhe të tjerat, kanë rregulla. Tani vim duke konkretizuar pyetjen tuaj, ka rregulla, ka ligje, ka norma, por ndryshe do të shpërfillej kjo normë nëse nuk do të kishte parime dhe rregulla. Prandaj unë mendoj dhe kështu e trajtojnë edhe dietarët islam, thonë se martesa në fakt bën pjesë te kontratat, te çështja e kontratave. Martesa në fakt është një marrëveshje, është kontratë mes dy personave dhe dy familjeve. Prandaj nuk ka martesë me teke, nuk ka martesë veç hajt, por ka rregulla. Parimisht pra kërkohet që të jenë në pajtueshmëri çiftët, ose në radhë parë të plotësojnë kriteret çiftët, të cilët duan ta realizojnë martesën.